Hapja e zyrës e Europol në Tiranë është një ngjarje shumë e rëndësishme dhe pozitive në kronikën e gjatë të hapave të suksesshëm të Shqipërisë drejt integrimit evropian. Falë bashkëpunimit tonë të forcuar rajonal dhe progresit në integrimin evropian, ne po komunikojmë, vizitojmë dhe shkëmbejmë shumë herë më tepër me njëri tjetrin. Vetëm në 10 vitet e fundit, numri i njerëzve që i kaloi kufijtë e Republikës Shqipërisë është rritur gati 160%. Dhe kjo tendencë pozitive vazhdon me po të njëjtin ritëm rritje. Dhe mjafton vetëm kjo shifër për treguar nivelin e jashtëzakonshëm që ka arritur lëvizja e njerëzve dhe e madhrave. Dhe kjo dinamike e lartë e ndjenjave që ndajmë shumë mirë. Dhe pikërisht për këtë ai shoqërohet edhe me një sfidë shumë të madhe. Si ta forcojmë integrimin pa kompromentuar sigurinë? Në parimun besoj se thellimi i integrimit nuk e cënon sigurinë, madje e forcon atë, por me një kusht. Thellimi i integrimit duhet shoqërohet dhe nga rritja e pandalshme dhe shkëmbimi vazhdimshëm i bashkëpunimit dhe sidomos i informacionit. Ne na duhet të sigurojmë që angazhimet për të shkëmbyer informacion të mos ndodhin thjesht në nivelin e deklaratave politike, por edhe në praktikën e përditshme. Në një farë mënyre, ne duhet të një farë thyrje të murit të fjalëve, ose si që thonë aviatorit, një thyrje të barierës zanore, të sound barrier. Përpjekja jonë për integrimin bashkimin e Europian, po konkretizot për ditë më shumë me element konkret, fillimi i operacionit Frontex në kufit e Shqipërisë përbën një hap të rëndësishëm i cili ndodhi për herë të parë në një vend jashtë bashkimit Europian. Edhe hapja e zyrës sotme të Europol në Tiranë është e para në rajon dhe si shtatë e drejtoria ekzekutive e dyta në botë pas asaj të Washingtonit, gjë që na bën të ndihemi mirë. Në një farë mënyre ne po realizojmë hapa që shënojnë në një farë integrimi de facto. Dhe kjo qasje, ky integrim de facto në bashkimin Europian, besoj që është rruga më drejt për të arritur dal nga dal dhe sigur drejt integrimit de jure. Hapja e zyrës ndërlidhjes të Europolit në Tiranë është dëshmi e angazhimit tonë vazhdueshëm për të parandaluar dhe luftuar krimin e organizuar dhe kërcënimet e tjera që rrjedhin prej tij. Shqipëria, siç nënvizohet nga deklarata e Komisionit Evropian, ka arritur padyshim rezultate të shkëlqyera në zbatimin e reformave transformuese dhe plotësimin e prioriteteve kyçe, 5 prioriteteve kyçe. Rekomandimi i Komisionit për të hapur negociatat me Shqipërinë është një njohje e qartë e progresit të rëndësishëm në fushën e drejtësisë, lirisë dhe sigurisë, por dhe një obligim i rëndësishëm për ne për të vijuar dhe për të thelluar punën tonë në këtë drejtim. Duke qenë të vetëdijshëm për përgjegjësitë tona, ne kemi forcuar përpjekjet për ta intensifikuar bashkëpunimin ndërkombëtar të policisë, veçanërisht me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, duke quar një numër të suksesshëm operacionesh në shkallë të gjerë. Veçanërisht, gjatë i vitit, këto operacione janë bërë shumë të shpeshta dhe kanë shënuar rezultate impresionuese. Volumi informacionit të shkëmbyer është rritur në mënyrë progresive dhe është përkthyer në rezultate operacionale shumë konkrete. Si që përmende këtu, vetëm në gjysmën e parë të vitit 2019, ne kemi kryer më shumë operacione të përbashkëta me Europolin dhe vetë Bashkimit Evropian se sa gjithë vitit 2018, i cili në vetvete shënonte një vit të suksesshëm në këtë fushë. Bashkëpunimi në luftën kundër krimit të organizuar kërkon kapacitete profesionale, teknike, organizative, kanale të sigurta komunikimi e tjerë. Por mbi të gjitha, ai kërkon besim. Besim reciprok, i cili mund të krijohet dhe të forcohet vetëm nëpërmjet punës së përbashkët, si kjo që po nisim edhe sot me Europol. Besimin duhet vetëm ta fitojmë. Atë as nuk mund ta blejmë, as nuk mund ta marrim donacion nga partnerët tanë. Duhet ta fitojmë vetë. Jam i bindur se hapja e zyrës së Europolit në Tiranë do ta intensifikojë më tej bashkëpunimin midis shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, si edhe do të kontribuojë për forcimin e besimit reciprok me përfaqësuesve të agjencive tona legjislatuese. Nderuar pranishëm, Shqipëria është në një moment shumë të rëndësishëm, madje historik. Reformat historike e sistemit drejtësisë po i afrohen finalizimit institucional të saj. Përmes krijimit të gjykatës kushtetuese, gjykatës lartë, prokurisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, siç njihet SPAK, apo njësisë pavarur hetimore të saj, siç njihet dhe si BKH-ja. Zhvillimi i procesit vettingut në policinë e shtetit është një tjetër zhvillim pozitiv që shkon në të njëjtën linjë
në procesin e reformës në drejtësi. Gjithkush e ka të qartë se funksionimi i sistemit të ri të drejtësisë në vend nuk mund të jetë kurrë i garantuar pa një strukturë policie e cila funksionon me integritet, është profesionale, e mbështetur, e motivuar për të përmbushur me sukses misionin e saj të rëndësishëm. Në një farë mënyre, pas Frontexit dhe Europol, pas Frontexit edhe Europol vjen eksaktësisht në momentin e duhur, në një moment kulmor të zbatimit të reformës në drejtësi, ku policia e shtetit dhe agjencitë e tjera ligjë zbatuese janë pjesë e rëndësishme dhe integrale me një rol të rëndësishëm. Me këtë rast, bashkë me urimet e mia më të mira për punë të mbarë dhe suksese, i garantoj stafit të zyrës së Europolit në Tiranë dhe Europolit përmes drejtorës ekzekutive të saj, mbështetjen e plotë të qeverisë shqiptare dhe të ministrisë së brendshme. Faleminderit.